Qëre, qëre. Po ku po i çon këta kënej, se o ka të norë? Po i çoj mi shit. E, sa e kanë çmimin? 100 euro dytë. A vjen edhe ti me ta, qysh? Po jo, valla, unë jo, se 100 punë i kom të shpia. E, valla, pra, shtrajt i paske. Se me 100 euro, i merr dy knejs me ka tri pula bashkë. O, me diti kush janë këta, nuk thu shtrajt hiq, po i merr me njëherë. Pa qa ki me dit po është zoti knajsi? Këta ve o s'bojnë, as këllësh nuk bin, për 10 euro pe marrë qito. Jo, valla, s'bën kurqysh. Këta nuk dohen. O, ti kisha marrë dytë, po edhe ki shtrajt, edhe hohen me zveti, se unë po do mi marrë për qef mi mojtë. Qëre që po të them. Ha. Këta dy as nuk hohen, as nuk e gjelozujnë njëni tjetrin. Bile me një fjallë, ma mirë e ka përsin këta dy nërmjes veti, se dy vllazni. Qa po thuej? E qa ko ka pune aty në që po duj ka ka shumë? Që po të kallëzoj. Këta dy janë baxhanoka. Baxhanak? Po, Bac, bac, baxhanak, apo vjen me ne.